Helmoi mira njerëz në Deçan, ky është bakteri që u identifikua në monstrat e ujit, ja çfarë dihet për të dhe sa i rrezikshëm është. Rreth 2000 persona u helmua në komunën e Deçanit, ku pati edhe raste me humbje jete. Sipas analizave rezultoi se shkak ishin vlerat e shtuara të baktereve koliforme dhe Escherichia coli, e cila u identifikua në monstrat e marra nga uji ujësjellësit. Helmimi i këtyre qytetarëve mund të ketë ardhur nga uji pishëm i kontaminuar, prandaj edhe është identifikuar prezenca e Escherichia colit. Por çfarë mund të dim për Escherichia colin dhe sa i rrezikshëm mund të jetë ky bakter? Sipas Organizatës Botërore të Shëndetësisë, Escherichia coli ose E. coli është një lloj baktereve që zakonisht gjenden në zorrun e kafshëve me gjak të ngrohtë. Ky bakter transmetohet tek njerëzit kryesisht përmes konsumimit të ushqimeve të cilat janë të kontaminuara, si produktet e mishit të bluar të papërpunuar ose të pazier, qumshtit të papërpunuar dhe perimeve të papërpunuara dhe të kontaminuara. Escherichia coli mund të gjendet edhe në ujë, kryesisht në ujrat e zeza. Mbeturinat e kafshëve të hedhura në ujë mund të përmbajnë shumë lloje të organizmave që shkaktojnë këtë sëmundje. Mbeturinat mund të hyjnë në ujë përmes mënyrave të ndryshme, duke përfshirë te mbushjen e ujrave të zeza, si sistemet e ujrave të zeza që nuk funksionojnë si duhet, rrjedhjet bujqësore dhe hedhjen e mbeturinave shtazore. Shumë prej llojeve të këtij bakteri cilësohen si të padëmshme nga Organizata Botërore e Shëndetësisë. Megjithatë, disa lloje të Escherichia coli thuhet se mund të shkaktojnë sëmundje të rënda të transmetuara nga ushqimi. Edhe konsumi i ujit ose kontakti me ujë të ndotur, me jashtëshitje të kafshëve, me gjak të ngrohtë mund të shkaktojë një sër sëmundjesh. Nga këto simptoma, mund të kuptoni se jeni të helmuar me bakterinë Escherichia coli.